kanadez Prapanicat e zjarrta është numri 1 në box office. Ai ka prishur filmi rininë amerikane. Këtu në një reportazh special është një xhuxh me reçipeta. Shikojeni. Faleminderit, Tom. Efektet e komedisë kanadeze janë përhapur shumë në të vërtetë. Në të gjithë Amerikën fëmijët janë influencuar ashtu si në këtë shkollë në Washington. Kjo fjalë ka vlerën e medaljes së argjendtë. Grimëzo fjalën mjekësor. E pse Karin duhet të grimëzoj fjalën mjekësore? Unë do këtë. Më hëngsh Karin. Mjekësor. E Tom, ndikimi shkëlqimtar i duetit mund të shikohet me këngën e tyre hit, Ti ha Karin në byth, të qiftë xhaxhai. Motherfucking birds, Uncle Buck. You're a funny body bastard, Uncle Buck. I told you that we won't stop. But I told you that we won't stop. Linja për ty zemra. Faleminderit Xhuxh, reportazh shokues. Debati filloi në qytetin e Parkut Jugor. OJQ-ja prindër dhe mësues është duke provuar të ndalojë të shfaqet filmi. Me ne sot është drejtuese e OJQ-s Sheila Borfloski. Unë.